Më thuj që kësa vjeqje? 20. 20 vjeq apo 20 kile? 20. Vjeq apo kile? 20 vjeq. 20 vjeq. I madhje. E, po ti ke dalë këtë televizori? Po që të bëj? Aty punoj unë këtë televizori. Ty të ka shikur babin televizor. A shu, ha? E. Unë televizor punoj, ti punoj në PlayStation, ha? E, nuk punoj, vëtëm shkallë në salbiluaj, na. Në suf gëta. A. E, edhe se kam frik gëta, në që prajo është me arma. Mos luj me arma, jo. E, po unë se kam frik, se që unë jam botrim. Je botrim ti? E. E? E. Po që është kjo me arma? Po unë jam botrim e pra. Je botrim. Fashe. Ma thej her, ma thej. Vërtet është ma thej her, po edhe unë s'morë vesh të me thush, të ma thush shpesh. Ta shi të ndajmë këtë mua bet, je 20 kile, apo je 20 vjeq? 20 vjeq.